Curse-mi, hei, hei, pomore por, curse-mi, falim-ne, assi, șesim, hei, hei, yo, more, yo. Iena duca, gintele, căste, pe tu-mper, iete, iete, svitro, iete, sardes, iete, iena, nale, las, cuștete, roiete, nala, nebeze, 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 dashamirës së folklorit dhe traditës sonë kombëtare. Mimbrëma dhe mirë se vini në eventin e 19 të Festivalit Burimor Treva 2022. Në emër të këtij ansambli, ju urojmë ju në veçanti dhe gjithë shqiptarve kudo që ndodhen, gëzuar dhe për shumë vjet festat e fundvitit. Grupi muzikor Treva vjen për ju në eventin e 19 tradicional me këngët, melodit dhe vallet e reja, më të bukura të vitit, duke e kthyer festivalin burimor në një manifestim kulturor për ruajtjen e trashëgimisë son kulturore si pasuri e çmuar kombëtare, duke sjell të vjetrën ton të re në varg, melodi, veshje dhe interpretim, që tek ju të mbeten si një kujtim i bukur në prag të këtyre festave. Me këtë vallin që ndoqët, jemi duka gjinjt e lekës, një gjurmë shumë e vjetër e beslidhjes së duka gjinve, e sill në mënyrë brillante nga koreografia Aldonika, por edhe këto valltare dhe valltar të mrekullueshëm që na kanë ardhur nga shoqëria kulturore Koha e Dinoshës. Edhe një duart trokitje për ta që kanë bërë një hapje kaq bukur. Kështu me këtë atmosferë e nisur festivalin e 19 Burimor Treva. Por, kush do t'jeti pari artist që do t'vi sonte në skenë? Lahuta jon shqiptare, bashkulltarja jon në breza, lahuta e maleve tona, e kishte një krye mjeshtër, që në të gjitha studimet e lahutës citohet si emër, i cili i bam merë krejt duka gjinit. Si që dini edhe ju vetë, emri i gjithë shpëllumbit të thefit kam ikon për kra lahutës son të vjetër. Kemi nderin që djali i tij, Lulash Gjergji, të jetë son të pjesë e këti programi. Para dy javësh ai mori një çmim të parë në festivalin e rapsodve dhe instrumentistëve në Lezhë. Lulash Gjergji me lahut, por edhe Pjetër Shytani, me zërin e tij të mrekullueshëm dhe është bukur kur festivalin nis me dy artistë të tillë.
shkreson dhe o gjithë këmot. E gjithë këmot o e kjo vetim, e gjithë kjo gjom o e bubullim. Himera e ka qini mot si ka shkren malsi e shka do të jeto nuk e di. Na të bik të shalës o ka dalë kul shedra me shtatë krena e gjashtë palë këtëra. E për krye kajsi në balë, e bishti një gjatë o me më rritë në zalë. Si tu i hiele, tu i përdrele, tu i hinglue, tu i turflue. E kre pegur, tu i rotue, o vdu ka gjini në podon me shue. Një për një dhunë o si po ka shala, kur drakoni o vocër bala. E fmi të i kenë një një shpel molit, në gjume në shko e si prej bolit. E gjire ja pasko me një huë. Ka more, e more deri në truën jo he. Gjithmonë ne kemi pasur merakun se kuj do t'ja lëmë trashëgimi instrumentin apo dhe të kënduarit me lahut. A e dini se kohët e fundit është zbuluar një talent shumë i ri. Quhet Emanuel Su dhe gjyshi i ti, po dhe vetë Emanuelin, po ta pyesim, se nga je, a i thot gjithmonë, unë jam Gacethi. A i ka fituar pak ditë më përpara, në një festival që është bërë në Lezhë, si rapsodi më i ri, më i mirë. I bie lahutës, i bie qiftelis, edhe violinçelit ndonjëherë tek shkolla e muzikës. Unë do të ftoja Emanuelin të ulet, okej, do këndosh aty në këngë, do e shoqëroj mjeshtri afër, dhe leta dëgjojmë edhe si këngëtar Emanuelin, jo vetëm si instrumentist. Një duart rokitje të fortë për të hequr emocionet, pasi është hera e parë që vjen në teatrin e Gjeni. Oh, no, me bu mo
vjeçar, imagjinoni kur bëhet 20, 30, 40 edhe më shumë. Atëherë ne do të kalojmë në një këngë tjetër. Ansambli Treva është i madh, ka shumë artistë edhe është bukur kur do të vinë kështu njëri pas tjetrit për të krijuar një natë paharrueshme sot. Për ty Dukagjin do të këndojnë Gentian Gropaj e Bledar Hysenaj. Thank you.
shoqërit më të reja të krijuara në Dukagjin është Besa Shosh. Kanë arritur të marrin disa çmime, po pavarësisht kësaj, ata po përpiqen të ruajnë traditën, kulturën, sepse e kanë Dukagjinin në zemër dhe po bëjnë çdo gjë për ta vendosur në skenë edhe këngën më të re që mund të krijojnë. Ata vinë sot përpara jush me dy këngë. Kënga e parë do ta këndoj grupi Zoti Arbri Gjergj Kastriotit dhe këngën e dytë Vendimja Ime do të interpretojnë Ndue dhe Mos Fusha. I mirëpresim, mos i kursejmë duart të gjithë sot. Ka kombi, o Skender Bego, o Gjergj Kastrioti.
mine tane. Lum kush ka lindur në bjeshkët e Dugagjinit, po lum edhe ata që bëjmë vizita në bjeshkët e Dugagjinit. E din që edhe mund keni menduar problemi rrug, po sikur ti ishte e rrug, sa gjërat mira do të kishim. Le të ndalim të bjeshkët e frymëzimi që ato na japin. Është një këngë tipike bjeshke nga dy këngëtar brillant, të cilët vinë për herë të parë në ansamblin Treva, të mirënjohurit. Prel Rushaj, nga Toplana, me banim në Tiran, por që është artist që angazhojt vazhdimisht në ansamblin Treva, dhe po ashtu, me këtë angazhim, është edhe Gjergj Kolndreu nga Nikajt e Mërturit. Kënga e tyre titullohet Moje Mira Nat Livat. Come run home.
Faleminderit. Nëse do ta duam vendin ton, duhet të duam historinë, por edhe të parët e këtij vendi. Ti duam edhe ti respektojmë ata. Një këngë e sjell me shumë art për të parin e Dukagjinit, Mark Lula, bajraktari i Shalës. Do të vi nga këngëtari juaj i preferuar Bardhok Luca, një këngëtar i folklorit, një zë shumë i mirë, i njohur në aktivitete të ndryshme. E ftojmë atë. Duka gjini non bajrak, non vulkone mush me pilak, non bajrak me i vet me rral, shala rini bajrak i par, qe i ka pas do burat lasht, pushke një vjeruni me jam drasht, një që tri marsh zem si zona, o drasht i ka një krajile sultana more. Malmi male në mshdo shekull, gjak me i marë hasmit mi vetull, flak me i djek vezirat mrena, në gjelosha e me mërë shpena, patru shprelën trim si zona, mark sadik e nik bukë sana, pesin vjet kur su për kulen, o trimit rima pat mark lulen more. Vjen Mark Lula i buraz gon, shalt e bardh e një gjemadon, dore në hudi kishtin e qar, bashk me drasht hasim i prej lark, pashën parsi kapidon, të i ka gradat i mbimi tan, të i ka më rib hyri prej mretit, o pushke fjalia kalon vetit more. Son ka dhur pjane e Evropa, me dorë shqipen qopa qopa, emni shaj mos me unjema, por kan lon turkun bëgja, pas ka than aj padisha, manç me i dorë shqipin ish per kra, me dhonë mod me i lon tëri, o mos me lon i krajlat me hi. Ali Pasha del në shkall, një saber pas ka që fjall, blev nuk e në bajraktar, ju voj vot e dere par, me mor rrugen për priziren, me lillë bes me baku ven, serbe greke malizi, o pëndor shqipen me përpi more. Varkovini si valte detit, Abdyl Frashni prej përmetit, Djen sul vokshi mer prizreni, Mit Sokoli Abdyl Adreni, Djen Brioni prej Beratit, Shkodre lasht mali kastratit, Hot e grud kan nishun mullen, Ua shalan shej ka qua marki lullen more. Nis ku veni një fjalla fjallës, ka mosht të që e marki lula i shalës. Ty të më të goja prashën pek, ali i pash më zë bandemek, kam shku e jetën në ato maje,
janë shta mëllë në përsaraje Mësy me ka një krajle të borë E dalë su ka veni për vorë mërë Pesi një vjeti në luftë një zjap Dynja i ma e lërshë si koçak Jek se kam pushken prej dore Për mi pëllagi të i bënu i bore Pa marë gratë, pa marë nishan Për fetë krishtit për vatan Djege pjek me turke shkjo O bashkë feja një tatu i ramore Në tërësotin i padjen e më thue, me thyrë turkun me mni muë, shuas me ka shalan prizren, për kërini me zani ven, por me u thani kreni me të shqipinis, shala ashtë gadi me u njës, me mnu e pushken i turku shakut, ue me zani briten i karadokut more. Në malet hatit treqë në mula O ku je mare marki lula Kara shkjave e na kam sy Malet kani nevoj për ty Kaloj qafa male shtigje Sem po ardhë hasmi dhe një brigje Zimoj hatit i me si në ruhe O vore shalë s'ka me di muhe mare So kajli fjall ka quë, turkun të pa me kare puë Hajde dajti me mni muë, nisin pashi me ma largue Me shuë kullati posht po bie, me vnu e qalë matë s'pom ka hie Se jam zjak i kastriotit, ua ma mirë gjokë si një grykë të topit more Katër djeli mani kula me rapan Preleni kanëve vata Tanë so kolla di bitë e burit Një pashoj shiti e të mërëturit Kur kjo dherë spati me po emen Morë ku ditë si pati lallu shprenen Brez mazë brezit i përraktor O tu je majt me facet dë bardhë more Shala, kaj kërshiniki me le përdit Kush ma nëllë shalën se rrit Për trimini e një lëku venit O rrinë marki lullën i kërën venit mëre Organizator të këti festivali Me udhëheqësin artistik Frank Kodra, udhëheqësin organizativ Ndue Shqytani, si dhe drejtuesin muzikor Mjeshtrin Luan Dagestani, tash 19 vite e mbajnë të gjallë folkun e vjetër tradicional, i vetmi i kësaj tipologjie. Ata përveç se janë misionar të kësaj vlere kombëtare, janë edhe ekspert për të na sjellë lirisi të reja çdo fund vit, duke zbuluar zëra dhe talentet ralla e duke i promovuar në këtë event. Priza e radhës sonte është e mirënjohura nga tropoja Mirjeta Çelaj me një lirik bjeshke me titull Zjarr dashnie. E mirëpresim në skenë.
Ajo ka një herë dhe veshjen e tropojës. Do t'ishte bukur në bjeshkët e Valbonës, si ishte sfondi, po dhe këtu tek ne është mrekulli. Tropoja, sidomos ajo rruga nga Puga që isha para 4-5 ditëve 5 orë për të shkuar deri në Tropoj. E kemi zakon që gjithmonë pyesim, mos ke ndonjë nga Duka Gjini, ndonjë axh, ndonjë daj. Çfarë lidh me Duka Gjinin? Mua personalisht më lidh shumë me Shkodrën, sepse un kam marrë fakultetin këtu. Gjithashtu isha këtu që më zbuluan mua si këngëtare
i Madhi, Drit Paskujt i Malia dhe Fran Kodra. Dhe jam shumë, ndihem shumë e nderuar sonde që jam pjesë e ansambli Treva dhe që ndodhem këtu sonde. Faleminderit. Faleminderit suksese dhe në profesionin tjetër si mësuese. Besoj që nxënësit janë fatlum. Faleminderit që ishe këtu në ansamblin Treva. Pa kohë më parë kishim një emision ku me së tjerave trajtuam shprehje të antropologjisë së zonës së Veriut. Edhe kishim një nga Malësia e Madhe, një nga Dukagjini dhe një nga Mirdita. Kishim dhe një korçar për atë, po e përjashtoj nga shëmbulli, për momentin. Tek sa i pyetëm se me çfarë kanë shprehur, me cilat fjalë kanë shprehur dashurinë në zonat tuaja, aty mbetën të gjithë. Urime për lindjet, urime për dasma, të gjitha ishin kur vjen puna të shprehur dashurisë aty çalonin. Mirditori doli pak situatës edhe tha, një vajzë i shkathët, gjithmonë djalit, e godiste me grusht në shpinë, në shenjë dashurie dhe e kuptonte që ajo e donte. Po jam edhe mirditore, pra nda e di këtë gjë, faleminderit. Po jemi vlezër bashkë me Dukagjinasit. Dhe, kur ra puna për të folur për fjalët e tjera të dashuris, janë këngët ato që shprehen më së miri. Këngët që mësohen për mëndsh nga i madhe dhe i vogël. Moje mirë si shkon në krye, mos me shoqe se gjen mue, lirik bjeshke nga këngëtari mirë njohur dhe një zë i ëmbël, Sokol Gjoni, eftojmë në skenë me një duart rukitje. Oh, Marita, thëni me
O, vetë janë pleç një faqe që realizohet, qoftë edhe një thjesht fare, ka nevojë për sponsorat e vet që mbështesin financiarisht që çdo gjë të shkojë mbar. Dhe ne i falenderojmë ata nga zemra për mundësinë që na kanë dhënë për organizimin e eventit të 19. Por cilët janë sponsorët e këtij aktiviteti? Të përhershmit Ndot Suka, e kujtim Funiçi, emigrant në New York të Amerikës, njëkohësisht edhe organizator të natës së traditës për Dukagjinasit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me darkën e Dukagjinit. Faleminderit. Do të vijojmë edhe me sponsorat e tjerë, mirënjohës edhe atyre për mbështetjen që na kanë dhënë. Hotel Koloseo. Bar Hotel Floga. Bar Kafe Parisi. Bar Kafe Lami me pronar Bardhok Lami. Gjedis me pronar Prej Gjoni. Pal Gjubini, emigrant në Itali. NGA Group me pronar Sander Fran Shytani. Faleminderit. Faleminderit që na mundsoni. Ka dhe një këngëtare, ajo nuk do të quhet e re për smarje në ansambl, por e re relativisht në mosh. Është e pashme, me origjin nga Vuksana, i më tha. Është studente në Universitetin Luiz Gurakuqi të Shkodrës, Dega Arte është duke e përfunduar atë, por është një herësh edhe një artiste shumë e mirë. Ne vërtet jemi në sinën e dimrit, por për pranverën nga një herë edhe na shkon mendja. Lulja qel kur vjen pranvera, për para jush, Aurela Musheqaj.
forma të ndryshme për të shprehur pak ndajsinë, indignatën tonë, revoltën tonë. Dikush me hapa të mëdhej, dikush me hapa pak më të vegjël. Po a dini se humori ka një efekt fantastik për të sulmuar anët negative të shoqërisë. Parodia konkretisht, ajo do të vijë nga geg shpati, i cili çdo vit sjell surpriza. Po cila do të jetë tematika? E mësuam që është aktualiteti, por çfarë konkretisht? E ftojmë në skenë dhe dëgjojmë. 500 vjet luftë me sultana, me tralltar e sharlatana, 8 nëntor, kur leopartia, ku që zi në omlu Shqipnia, ku që me gjakun e shqiptarve, zi me postin e tralltarve. Në mes linjes e prendimit, zgjoll me vetë rrugën e mirimit, i mall i vogël, vesh ushtar, një bunkjer për tre shqiptar, në nullheqje të nëns parti, me formu njeriu njeri. Tu i sfidu superfoqit, dhe i sa në ranë baterit. Nën partin, se martu më kur, por e lëshu me burë, her me Titën, e her Stalinin, her Pekinin, e her Kremlinin, kur më ofërt, nuk e qoj funin, se kur u rëk me Mao Zedonin, her Mbunkira, e her Vedal, s'pat ku shkon, pa met me borë, veç atëher, kur e rëtë nën dheta, na u ka shtëni me pjell e shkreta. Leu 300 kopilat zi, themelun 300 parti, nën komandën e saliut, si kërpullat për mashqiut, ton të i shoveç diktaturën, të i nërru veset, të i nërru lëkuren, në vend të grushtit, do pjogishtin, ata dardhen e poplibishtin. Në fund të mi vjeqarit dyt, mjerë për ne qana po nësyt, kur kanë ardhë vitet 90, shteti ra me kam përpjet, erdh hajnia me skandale, tu i shpik firm piramidale, ton adepot për me isos, poplin ton me armatos, me luftue shtetë rrëthimin për me tregtu armatimin. Politiken e zbukurum, me hajdut sofistikum, tu ju vunë të ton në garë, kush del miljardier i parë, as kërkun në bot nuk nëlli, me vjel bankën, guvernatori, me ushit droga në synë të shtetit, jashtë mësojnë fmit e deputetit, shteti jonë lidhun me banda, vjilet arë e thehen banka, drogë mashtrim prostitucion, pop dhe i shkret me të me bibrën. Në lumejt tanë, tu i prodhu rëmen, energjia me të zonë frymen, naftën toka na prodhën, ma e shtrejta në rajon, me 1000 resurse tjera për mu bo 10 miliardera. 4 djem demokracie, na i kanë vrau, na dit lirije, kush na i vrau, mire kem dit, me i vrau prangat, shumë kem prit. Thonë, se dikush prej skraporit, vodhin krab depoteorit, na tu i prit prangat drejtsie, e bojnë president Shqipnie. Uj, ku mjegull, ndonë gjithmon. Erdhë virusi me koron, ra tërmeti, na drili zhelet, për ma shumë na futi sherret. Niset lufta në Ukrajin, qohet mafja, bon kërdin, atje luft për murujt harta, e këtu luft me çmimet larta. Prit gomar, se tash delbar, prej faktorit ndërkomtar, shkoj arvizu, erth jurikimi, filloj mices me i këcymimi, e rekrutun lull opoziten, me i forcu hajnit karigen. Popli rah lug mbi pijata, në demonstrata me nëngrata, kush dënë rames me i këthu gjven, kryetar keni alibejn. Thonë pri risk, si e kem në det, po na merë dreshipat vet, prej Dubajt kar një prift, lumë Shqipnia si e ka risk, portin matë mirë në rajon, donë me marë me koqencion. Ka qëllim në thest në fusin, e mëra pa hajde e shiko dursin. Lumë këta bura, si bajnë shtetin, kanë zjerë spakun me mërojt vetin, me bluës gjithë shkanë këtë kazan, por jo kur politikan. Gja pa bosle nemen shtetit, tu i ilon të drejta vetit, tu i vepru mas me një sate, thu se ke Shqipnin private. Me na tha,
mirë portofolin, na kanë shpik inceratorin. Shkuo për lesh shumë taksa tona, me miliarda, me miliona, në Tiran e në Elbasan, me në kry një sharlatan, tu i na qohu në pen Balkan. Na ven fajn, dërkomtart, pse po ikun, thonë shqiptart, por kur shejtan dë bahet qobani, tu ba ik e thahet stani. Qohu shqiptar, deli zot vetit, mos përlojnë rrugët e kurbetit, qohu në kam e prishi franat, formato trunin nga ranat, jem shqiptar, mos me pas frik, kërkur s'ka fitu tu ik, në venin tan, që asht i joti, me i dol zot, të nimon zoti. O ju djem, o djem tri, friga cak në dashuri. Për para ju shvin këngëtarët, Gentian Gropaj, Bledar Hysenaj, Emanuela Neçaj dhe Mirela Brushtulli. Ajde një duar trokitje, vajza e djem. Yeah.
përgjegjësisë dhe do t'ju pyesja. A jeni më mirë tani apo keni qenë dikur? Tani përgjegjësia do na bënte që thonim më mirë jemi, po ankesat nuk mbarojnë asnjëherë. Edhe me plot të drejtë. Po a dini se është një artist shumë i madh, me reputacion duke gjithë. E njihni të gjithë. E di si thot ai? O sa mirë kur ishim keq. Në fakt, është një këngë gazmore, do e sjell përpara jush, Ndue Shytani. Që organizohet her pas here vlerësohet nga shumë artistë të cilët vinë edhe nga emigracioni, vinë enkas për këtë natë kaq speciale. Para jush dy këngëtar të njohur që do të ndriçojnë sonte skenën tonë, të ftuar special. I mirënjohuri Leonard Pietri dhe i mirënjohura Luiza Reka me duetin e bukur Në këtë jetë hallet ndahen, gjysma kiahen e gjysma skiahen.
zemrën e pushka e far. Në këtë jetë halet e polëndohen, gjysë më kjahen dhe gjysë më skjahen. Gjysë më flenë në burg të shkret, ta më zemrën e pengë për jetë. Në këtë jetë halet e polëndohen, gjysë më kjahen dhe gjysë më skjahen. Dashurin që e kemi në të gjitha aktivitetet tona, është pikërisht Gjovalin Shani që nuk do të mungonte asnjëherë. Me një këngë djeshke për Duka Gjinin, e mirëpresim Gjovalin Shanin.
dëni. Mos harroni me më quen fjal, bashk me ju në bjeshk me dal. Në bjesht e bukrat duka gjinit, jam fesare prej Florinit. Troje mriza dhe livale, ku verzanat e hedhin vale. Kanë edhe formimin profesional, kanë studiuar. Përpara jush, do të thoja profesorin dhe këngëtarin e njohur, Frik Mrisha, tek një mur, shqipja u thyet. Yeah.
të fjallar. Dal nga tashmë janë afirmuar dhe kanë krijuar emër, kuptoj që kemi dhe artistët e rinj që besoj nëse do të shfaqin vullnet edhe punë të vazhdueshme do të arrijnë të krijojnë emrin e tyre dhe autoritetin e tyre në këngë dhe muzikë. Lirik me titull Koha shkon e nuk na pret, nga Noel Pietri. Një duart rukitje për një këngëtar të ri. Veç me t'pa, veç me t'pa, pak me dorë me t'preke. Osa shpejt po shkon rinia, pali fatin e nuk vjen e vet. Mos harë thot e dashuria, kujdes kohen e që t'ka mer. Osa shpejt kalon vitat, koha shkon e nuk na pret. Luja qilet e venitet, gjysha ka kohën e vet. Shkon rinia, pali fatin e nuk vjen e vet.
mos harro thot dashuria kujdes kohen qet ka mir ose shpejt kalon vitet koha shkone nuk na pret lulja qilet e venitet gjysha ka kohen e vet. Mos harro thot dashuria, kujdes kohen qet ka mir. Ose shpejt kalon vitet, koha shkone nuk na pret. Lulja qilet e venitet, gjysha ka kohen e vet. Lulja qilet e venitet, gjysha ka kohen e vet. Erdi Fati, këngëtari i njohur i Treve Son, me emigrim në Itali, vjen enkasonte për ju një zë shumë i njohur, që besoj nga Duart Rokiti do kuptohet se sa vlerë ka i për ju, Kristian Zalli.
je vakat? Po ku je unë? Nisha. Qa ka na pi më ramë? Jena bo rovë. E, na unë jam bo topi herë. Një mund, për janë shumë në unë. Dhe ti? Dhe unë bo në ramë. Pare, së vetën, kam i halë në ditë një qa. Kur i shkove grus, deshëm të shpilja. Ata gruja. Sa i kam hapë dherë, i kërshita në dherë, ting. Më hapë i hapë dherë, më i bërë dherë. Aja veç qyri e më shkurdoj sënët, nuk di se që atë është me bo, veç që atë i fillaj me bërtit, e fillaj të shkull flokët e vetë. Flokët e vetë? Po flokët e vetë. Një ashtu dhe gruja jeme, veç se gruja jeme nuk shkulli flokët e vetë. Po kuj përë? Flokët e bi. A një ashtu dhe është me bo e laja, po të unë nuk pëtë flokë. A ma qëtë? Si ke fund, a jetë të shqit gjo, që më fona. Mjallë të di, mjallë. Ta pa i marrë, janë dy shishe të ti, në sonë, për shdo vjetë i kam marrë dy shishe mjallë të ti. E ke marrë mjallë të të vetë, po sa vetë le ke pate marrë mjallë të të vjetë? 25.000 lek shishen, super, dy shishe kam marrë. Ashtë rritë shmimi si mjetë gëtës. E? A rritë shmimi. E a rritë shmimi, ka lufte, ka gjëre, ka kënërshu bota. Luft në Ukrajin, luft në Ukrajin, luft. Shkojnë bletë tuja nuk rahin me mërë mjallë të mërë. Pa lene mërë rritë shmimi nafës, rritë shmimi nafës. A rritë shmimi nafës? Pa. Po që asë me që punojnë bletë tuja me nafëta? Doktor. E mërë. Orda, zoti klient. Ka mërë të ti me bërë një vizit. Po shkojnë shumë, a ke ditë me ardhë veç. Se ditë me ardhë. Se duhet me ditë edhe me ardhë dhe doktorri. Si me ditë me ardhë? Me ardhë? Me Njoni pare për me të pështu, tjetër e lek me të vizitu, kur lek lupin ton të dur, me kënë shnosh, bëhën si shmur. Ik! Në zdo dirë, që të hishë në këtë shpitalin të ujë, të kërkojnë lek. Në zdo dirë. Jo, më jo, zdo dirë, jo, se kena dhe dyrë, që hinë po lek. Kena. Ku ka dyrë, pa lek? Kena, a i shenja të dy dyrë, jo dy. Njena për gra, tjetër e për burra, në më dyrët. E kam rrallë, qim ka hum gëmori e nuk po të me gjithë. Po bon të në punë gëmori, edhe kam bajt drungë, edhe kam bajt ujë, bile edhe kur jam këndeshë, më ka qëtë shpija. Alo, hezema, ata mërshat kishë dhe mërshat. Të hangësha sinë të hangësha. Të hangësha buzët të hangësha. Këtë pëse marruja, ma. Të hangësha të qafë e të hangësha. Të hangësha të gushë e të hangësha. Kësë të gjopë e hangër mërë. Zemë. Kur po të kohë në mërë zemëra jeme. Se kur të kohë ty, në të sytë e tuj. Në të sytë e tuj të bukur. Unë shofë tonë botën. Tonë botën e shofë në sytë tuj mërë. Ose di, që i thajtë është në fondë, që i thajtë është në fondë. Më lënë se jam të i full me të fejumën. Hajtë e burë se jam këta marë, po që a i thajtë është në fundë. Në sytë e sajtë e bukur. Në sytë e sajtë e bukur. Unë shaftonë botën. Po është zëtën pëtë i jera më shë i gomorë të emin këmë. Gatë. E di se se... Ke që halë me mu, po s'ka të kam zilë. E di? Ta shëjo halën me spektatorin. Difte që atë ka në halë me grun edhe... Deshta me folë me ju, gjënë e gjëtë, me bisedu, e thellë problemit du me një shafur që kanë sëtë burrat në shpi. Burrat në shpi. Thënë se në shpi, burri është koka. Po pa shaf, koka nuk loka. Prejnë me njësë, deri natën vënë, e sëllë shafa koken ka të dunë. Pra tu i marë me një me tuja, dhe se shafa ka gruja. Në burrat me shëqni, sëpna, se jem shtylla e shpisë, po kjo shtylla. Drejtë mësë me kënë, bjenë qatia e të zënë.
Prap të i morë me një me tuja, delse edhe që atia kënë ka gruja. Gruja. Kam i qenë shpi që më rënë gruja më shti. Edhe ndorkë edhe ndrekë, o mirë hanë qeni së po flasë burra prej mërzijet, se më bo qeni së shpijet. Unë dhe busë thonë, më rënë shkoj një javë me gru, nuk flasë, unë një vanë rritu fërku, e në krevat më shenë qeni me gru. Pa pra kësaj punë në mërë gëtë qajtu. Po më tha dikush e ketë kutë, gëtë sa po qenë nuk shkuhet në Europë. Ha? Mirë mërë shënë në Europë nuk shkuhet po qenë. Po qeni pëse me zonë vendin temi. Ma ka gruja i fustën, që me thonë drejtin i bjenë të manë, në faktu në asaj i thamë kutu, veç ma kutë qomen dhe i në kërlokull. Mara klitë që kur të dojnë sëtë, rinë të i pritë hapin e dytë. Hapet pala. Hapet pala, duke shala. Mëllet pala, duke shala, mëllet pala, duke shala. Se gjithë kush kush kalën, herë jam shë, herë ja kalëzën. Për që u thome, vorën i në vesh, prada në lesh, në edhja prej në lesh. Gasko Drina Zimqela, falemderi për humorin që sili gjithmonë. Është momenti për të ripërsëritur dhe njëherë emrat e sponsorëve tan. Ju falenderoj nga zemra për mundësinë që na jepni për shfaqje të tilla. Doja ashtu siç bën dhe herën e parë, ta shoqëroni me Duart Rokitje për Hershmit, ndot Suka e kujtim Funiçi, emigrant në New York të Amerikës, njëkohësisht edhe organizator të natës së traditës për Dukagjinasit në Shtetet e Amerikës me dakën e Dukagjini, pra Shtetet Bashkuara të Amerikës. Një Duart Rokitje. Sponsor të tjerë: Hotel Koloseu, Bar Hotel Floga, Bar Kafe Parisi, Bar Kafe Lami me pronar Bardhok Lami, Gjidis me pronar Prek Gjoni, Pal Gjubini, emigrant në Itali, Nga Grup me pronar Sander Franz Shytani. Por unë do të sidhja dhe një emër tjetër. Me një dhimbje të papërshkrueshme në zemra tona, na mungon mbështetësi vazhdueshëm i ansamblit Treva, i pavdekshmi, Petrit Ruçaj, si dhe që, si që dini, para pak ditësh e humbëm atë nga një fatkeqësi natyrore së bashku me djalin e tij. Unë do doja për këtë njeri kaq të mirë të Trevës së Dukagjini, që bëri aq shumë për aq kohë sa ishte gjallë, me një Duart Rokitje në shenjë mirënjohje për të gjithë punët e mira që ai ka bërë. Falemderit. I përjetë që në kujtimi ti. Do të kalojmë tek një balat. Do të ftoja në skenë dy këngëtar me një balat për nënën, që nuk është e lehtë ta këndojnë dhe as ta ndëgjojnë të gjithë ata të cilëve ju mungon nëna. Për para jush, Frank Kodra dhe Mirjeta Çelaj. Shumë kujtime, kënë të mbu
Kat bukur s'ka në bot, as në qel, as në tok, kush e ti si ndjel e hal, se emri jut mojnan. Nat e dit me lot kujtojn, prehen tan kur s'do pushoj, me për ëndra kur të shoj. Të lutemi nan mos mu larga, me për ëndra kur të shoj, të lutemi nan mos mu larga. Sa i keni gjallë. Do të vim me një tjetër i cili ka të pak e festivali që është pjesë e ansamblit Tiva dhe pikërisht në këtë event festival Burimor këtu. Mos t'i lam zemrat me kja. Vjen për para jush Zef Marku. Mos t'i lanë, mame
Nëse ndonjëherë mendoni që njëri është favorizuar përpara Zotit, dikush jo atë nuk e ka farë në vëmendje, e keni shumë gabim, sepse përpara Zotit të gjithë jemi një lloj. Enkas për ju, një këngëtar që i ka munguar këtij eventi e që ka udhëtuar nga Italia për të qenë pjesë e kësaj nate, është Gjin Shani me këngën Një lloj jemi para Zotit. Familjar me atë dhe ai është këngëtar i njohur.
Devës. Por Italia ka përfaqësuar më së miri ose më saktë emigrantët shqiptar që janë në Itali, më së miri e kanë përfaqësuar atë pjesë të Trevës që vjen sot këtu dhe japin këngët e tyre më të mira. Ajo doli pak më përpara me një kolegun e saj, megjithatë unë do ta ftoja sërish Luiza Reka me këngën Ta kam fal synin e shkrujtun. Ajo ka ardhur nga Italia dhe a dini nga është? Jo, nuk keni informacion, ajo është Pukjane. E mirëpresim. Tani do e dini skenarin, pa lexuar fare. Mjafton që unë të them fillimin e titullit dhe do e plotësoni ju. Si tha Shala, ka mbet fjala. Tani besoj atmosfera do ndiset më shumë, kujtoj jetë në festival, sa po a i ka dalë në skenë, është elektrizuar gjithë sala. Të rejat ato vajzat, ato jemte, e kam këtu akoma. Apo do e marri situatën në do tjerët. Për para jush, këngëtari mirënjohur,
dhe me presion jashtë zakonisht të madh, Zef Beka. Mi mërëma juj. Përshëndetje për gjithë trevën e Dukagjinit. Jurojnë nga zemra gëzuar festat e fundvitit, fat e mbarësi në gjithë familjet e juja. Faleminderit, knasi që jam mesin tuaj sonte. Shkojmë! Shalion nuk bahet loj Fjalla fjalle besa bes Burri shales kure jep As nuk blihet, as nuk shitet Me shalion veç njëher flitet As nuk blihet, as nuk shitet Me shalion veç njëher flitet shumë i njohur në malësinë e madhe, është e hishme, e këndshme. Emrin, do ma thoni ju?
Elvira Pierza për para jush. Sot ju kemi lavdëruar dhe kemi thënë se sa të mirë jeni, po jeni dhe valtar shumë të mirë. Po se kur të kërcejmë një valle. Shoqëria Kulturore Artistike e Koha që na ka ndëruar dhe na ka ardhur sot. Thank you.
kush mos dashtu thet në kame, u thet në kame, kush mos dashtu thet në kame. Njare në dore, u thet në kame, njare në dore. Njare në dore, u thet në kame, njare në dore. Thank you.
atmosferën shumë këndshme që dhurua sot. Faleminderit edhe një duart rrugë ditë tjetër për ta pritur me dëgjuesit. Bravo. Faleminderit. Do doja të mësoja të gjithë artistët e ansamblit Treva në skenë. Hajdini miqët e mi të gjithë këtu, le të qëndrojmë bukur edhe zbukurojmë akoma më mirë këtë skenë. Kemi mbritur kështu në fund të aktivitetit të sotëm të festivalit të 19 burimor. Faleminderit atëherë të gjithë artistët do të vinë këtu. Derisa ata të jenë aty, unë do doja të falenderoja Frank Kodra, producenti festivalit. Një punë e arzakonshme që bënë. Po ashtu edhe krahu i ti i majtë, e thëmë ndryshe sepse imi mësuar gjithmonë të shojmë të dy bashkë. Ndu e Shytani, udhëheqës organizativ. Mjeshtrin Luan Dagisani, udhëheqës artistik. Koreografin e mrekullueshëm që i kishtë mësuar kaq mirë të atërit, Aldo Nika. Një duart rukitje shumë e fort për të gjithë artistët që janë gjithur sot në skenë dhe në kanë dhuruar këtë mbrëmjet mrekullueshme. Një duartokitje për ju spektator, pavarësisht të aboni për veten tuaj. Faleminderit që na keni duartokitur dhe në momentin e fundit dhe që na ndihni gjithmonë. Në emër të Trevës, ju uroj gëzuar festat e fundvitit dhe miru takofshim në festivalin e 20 pas një viti. Faleminderit. Natën e mirë, natën e mirë. Kaloshi bukur dhe gëzuar.